Dhe para se t'i vjen vdekja, është rast interesant, para se t'i vjen vdekja Ebu Ubejde ibn Gjerrahut, i cili ndroj jetë në Jordan. Në Jordan u paracit një smundje taun, e cilja është vdekje pruse dhe ishë smundje në gjithse. Dhe kishin vdek një piesë madhe e ati vendit. Dhe kure ndëgjoj, edhe pse ishte lartë po meri dhe anhu, kure ndëgjoj rastin, se i ka kaplu shumica tauni dhe ka njën të vdek, i ashkrujti shpet një letër Ebu Ubejdes. Dhe i tha, nëse të arrit kjo letra në mëngjes, në mbrëmje du t'jesh këto. Nëse të arrit në mbrëmje, në mëngjes du t'jesh këto. Dhe kam nevoj shumë për ti të mvish. Kure ledzoj letrën Ebu Ubejdja, dhe ishte njëriu i mençur, i sprekt, tha, e kuptova nevojën tonë dhe o e miri muslimanve, po e kuptova se ti donë mu të më shpëtojsh nga ta unit të më thirisht që t'hiki, tha, ti donë ta losh një person i cili a i vetëm se ka marrë udhën me shkue, donë ta losh një person cili a nismë nga vdekja, unë e kumë nisë ta kërkoj shëhëdlëkun, ta kërkoj dëshmin në rukë të Allahut, e ti po më thume netë, nëse me të vërtet o i miri muslimanve më donë shumë, atëherë që ketë urdhër, do më thonë këtheje prapë, mësëm le mu që une të këthejnë në Medine, nëse më donë mu për hirtë Allahut, atër lenëm që të vdesë une në këtë vend. Dhe ja këthej letrën për sëri, këthej të Omer Radhanu. Kure ledzoj Omer Radhanu këtë letrë, ja filloj të qaje shumë deri si ja mbush mjekra me latë, i thanë atë të pranin shmit. O e miri muslimanve, pse po qonë, qka ndodhi, a vdiq Ebu Ubejdja? Tha jo, tha ende s'ka vdek, po tha është në rrug të vdekjes. Është në rrug të vdekjes, dhe nuk shkoj një qast i vogël, ku Ebu Ubejdja, radhiallahu anhu, ndroj jetë nga kjo smundja, që e kishte godit ata, dhe nuk donte që të ndale nga kjo. Dhe e kishte ndëgju, pejgamberin alayhiselam, që kishte thënë, nëse ndo një vend prej vendjeve e rokë kjo smundja ta uni, a i cili është në ta, mës të dale, dhe a i cili është të jashtë, mës të hije mrenda. Dhe mbeti dhe Allahu subhanahu wa taala e mur si dëshmor i cili vdiq nga smundja e ta uni duke çliru, do më thanën, që ka shamin duke ndroj jetë në Jordan. Dhe për ata një ditë prej ditëve, i tha Omer edhe në disa sahabeve, tha, qka mendoni ju, qka kishni dasht? Njoni tha, kisha dasht ta kem që ketë vendin, ketë me ari, dhe ta kisha dhonë për hirtë Allahut. Tjetri ketë, tjetri atë. Tha, njoni tha, kisha dasht ketë dhonë ta kem, ketë me ari, ta kisha dhonë për hirtë Allahut. Tha, Omer edhe anu, tha, kisha dasht ta kem një dhomë me njerëzës i Ebu Ubejdes, kisha dasht tjetër ma tepër. Në më dhonë nga dashuria dhe që kishte pozitën e madhe Ebu Ubejde ibn Gjerrahu. Me këtë e përfundojmë 10 të përgëzuar me xhenet, të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgëzoi me xhenet duke qenë dunjë. Shpresojmë tek Allahu subhanahu wa taala që të na takon Allahu azza wa jall me këta persona në xhenetul firdaus dhe të marrim sim nga fjalët e tyre, nga punët e tyre, nga të gjithë këta që të kenë shenja dhe trajë në zemrën ton dhe në jetën ton praktike. Dhe në fund e lusë Allahun subhanu wa ta'ala që të nga bashkon me pejgamberin e tij, me të gjithë sahabët.